Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rrugët e vjetra dhe karakteristike të qytetit të Durrësit janë lënë plotësisht në arrest nga pushteti vendor. Një nga këto rrugë është edhe ajo që kalon përgjatë kodrave, një rrugë dikur e shtruar me kaldrëm dhe shumë e bukur, ndërsa sot është bërë gati e pakalueshme. Banorve u janë bërë shumë premtime, por ato asnjëherë nuk janë mbajtur. Një prej rrugëve më të vjetra të qytetit të Durrësit, ajo pranë kodrës së vilës në lagje numër 2, është lënë në harrest të plot nga pushteti vendor. Dikur është shtruar me kaldrëm dhe tepër panoramike për vetë pozicionin ku shtrihet në kodër, sot është katëndisur si shteg kalimi për banorët e zonës dhe teje të dëmtuar, jo vetëm nga mos mirëmbajtja, por edhe nga një sër ndërhyrjesh pa kriter ndër vite. Kjo rrugë lidhet me disa rrugë të tjera kodrinore që zbresin në rrugën kryesore Aleksandër Goga, e kalon përmes një komuniteti banorësh autokton dursak, të cilët për televizionin Adrianet shprehen se janë të zhgënjur nga premtimet e pambajtura të pushtetarëve lokal për rregullimin e saj. Po rruga ka kaq vjet, nuk është thua as mirë mbajtur ndonjë. Po ne gëzojmë kur na vin zgjedhjet kështu edhe në rrugë zhavar, hani natë shumë me njëri tjetrin ata. Në rrugë po s'hani natë që na shtrojnë. Kështu me betona, kështu me asfalt aty bëjnë kanalizimin. Ka vënë dy poçë dritë kështu. Edhe gjithsendi. Po shqyrë vinë zgjedhjet, ja do vinë prapë që të nga thonë. Se nja dy erë ka ardhur e, ka thonë do t'ja ushtroj. Bile, mbaj mend dhe një qift pleqës këtuti, ama në kryetar nuk du më gjë vetëm shuna shtroj rrugën, ja bënda i plaku. A i vdikja ja ka lena manet plakës. Po mos nga vdese plaka dhe ngelja maneti i këshu pavajtur. Pra vetëm premtime? Vetëm premtime, i hajde. Të lagja më tanë atje ka ndalë ujra dhe zeza për turp zoti, se si rrinë edhe banorë. Vam gjithë na shtrohet rruga, është marrë disa herë që do shtrohet, asirë s'kan ardhë me shtru këtë rrugë. Pra ka pasur vetëm premtime? Vetëm premtime kanë qenë të shumëta edhe s'është realizua si gjë. Edhe neve kemi gjithë këto kohë, do me thonë një 4 vjetë po që s'kena, shifi si është këtu, plot me kaldrame. Ne jemi gjithë kohë të fare këtu që e përjetojmë, legjë ma vjetër, edhe asë gjë së bo, bo 4, që them, 4, ju 4 vjetë që premtojnë, 4, i thënë 8, asë gjë së bo, shive, legjë ma vjetër e Durrësit, ku blokot rruga ne, vijt ne, kupëtën? Po shqesimi e kemi kërku disa herë këtë rrugë, kanë ardhë, jemi janë kudhe në bashki, kanë ardhë, e kanë prish me punimet e zotë njësë Dago, që bërë dy palate këtu, edhe s'ke pas asë një loj përgjigje në këtë gjanë. Rruga është si mes jetë, si vendë dhe popoj. Jemi janë ku për 50 metra rrugë, s'po bërë asë i gjë. Ne për ne s'ka asë një loj përgjigje nga bashkia. Rehabilitimi dhe sistemimi i kësaj rruge jo vetëm që do t'i shërben të një komunitetit të gjërë banorësh, por do të rikthen të dhe një pjesë të historisë dhe identitetit të Durrësit. Policimi në komunitet, ky koncept që është duke u përdorur me sukses në disa vende të Bashkimit Evropian, prej disa vitesh ka nisur të aplikohet edhe në Shqipëri, fal kontributit dhe përvojës së dhënë nga ana e delegacioneve policore të disa partnerëve evropian. Në qarkun e Durrësit, ku ishte ndalesa e radhës e kësaj nisme, u nënvizua roli i madh i komunitetit në sigurinë dhe rendin publik. Policimi në komunitet luan një rol kyç në rritjen e sigurisë publike. Ky fakt u nënvizua në takimin e Durrësit, ku krerë vendor përfaqësues të policisë së shtetit, të policive bashkiake e komunale, organizatave jo fitimprurëse dhe aktorëve të tjerë vendor, ku venduan në tryezën e iniciuar nga prefekti i qarkut të Durrësit, e cila u mundësua dhe fal bashkëpunimit të ngushtë me qeverinë suedeze. Në fjalën e tij, prefekti Xhelila i tha se janë bërë hapa përpara në këtë drejtim, kjo dhe fal angazhimit të qeverive të vendeve të Bashkimit Evropian. Në kohën që po jetojmë në shoqërinë që i përkasim është padyshim një mënyrë mjaft efikase, jo vetëm në luftën kundër fenomeneve negative dhe të kundërligjshme, por edhe në ndërgjegjësimin dhe futjen e një koncepti të ri partneriteti ndërmjet individëve të shoqërisë dhe strukturat policisë shtetit. Institucioni prefektit e ka konsideruar gjithmonë policinë e shtetit një partner të rëndësishëm dhe bashkëpunues në luftën kundër gjithë fenomeneve negative që shfaqen në shoqëri. Duke bërë në të njëjtën kohë një urë bashkëpunimi ndërmjet komunitetit dhe strukturave
policisë. Këtë gjë institucioni preferi ka bërë jo thjesht si detyrim ligjor dhe funksional, por edhe në një aspekt gjithjemë të gjërë, shoqëror. Synimi ynë ka qenë të jemi afër gjithë palëve për të shërbyer sa më mirë një qëllimi të përbashkët që konsiston në përmirësim në aftësive të policisë për të afruar rend dhe siguri në përputhje me parimin e afrimit të shërbimeve, por në të njëjtën kohë në rritjen e besimit dhe vullnetit në mënyrë që individët dhe komuniteti të bashkëpunojnë dhe të punojnë në mënyrë aktive me policinë e shtetit për të ulur numrin e fenomeneve negative. Kushti thelbësor i partneritetit policë i publik është rritja e nivelit të pjesëmarrjes së komunitetit në problemet e sigurisë dhe rendit publik. Pasi e vetme policia e shtetit nuk është në gjendje të përgjigjet të gjitha shqetësimeve të publikut. Në këtë mënyrë, policia duhet të përfshihet më mirë në komunitetet të rrisë performancën e saj, duke vepruar me pëlqimin e tij, duke përmirësuar cilësisht shërbimet e saj ndaj publikut, u nënvizua në takim. Më pas u këmbyen edhe ide u dhan mendime të ndryshme nga të deleguarit të policisë suedeze pjesëmarrëse në këtë mbledhje. Tani fëmijët e rritur që vuajnë nga autizmi nuk do të ndjenë më të braktisur. Mundësit për ndërhyrje edhe në këto mosha po bëhen reale për herë të parë edhe në vendin tonë. Fal teknikave më të fundit që është duke futur Fondacioni Fëmijët Shqiptar, Qendra Rajonale për Autizmi në Farë, ku ka mundësuar terapistëve të saj metodën më bashkohore atë të mësimit të reagimeve të kontrolluara që ndihmon fëmijët e rritur të zhvillojnë me lehtësi aftësitë e fituara nga terapia individuale në çdo ambient tjetër që ata frekuentojnë. Shtohen mundësitë e ndërhyrjes për përmirësimin e sjelljes dhe integrimin e fëmijëve që vuajnë nga autizmi. Kjo është duke u bërë mundur fal teknikave më të fundit që Fondacioni Fëmijët Shqiptar është duke futur në Qendrën Rajonale për Autizmi në Farg, sipas rekomandimeve të organizatës ndërkombëtare Autism Speaks. Prej disa ditësh, terapistët këtu po përfitojnë metodën bashkohore të mësimit të reagimeve të kontrolluara, e cila sipas ekspertëve të ardhur nga Shtetet e Bashkuara për këtë qëllim, ndihmon fëmijët të rritur të zhvillojnë me lehtësi aftësitë e fituara nga terapia individuale në ambientet e klasës dhe të mjediseve të tjera që ata frekuentojnë. Ajo çfarë metoda e mësimit të reagimeve të kontrolluara i kushton shumë vëmendje dhe merr avantazh është se fokusohet te motivimi i fëmijës. Në fillim shihet se çfarë i pëlqen më shumë dhe pasi marrim këto preferenca të tij, e mbajmë lart nivelin e motivimit në mënyrë të tillë që ai të jetë i gatshëm dhe i predispozuar për të mësuar. Avantazhi që kjo metodë ka nga të tjerat është naturaliteti i saj. Pra mund të zhvillohet në çdo ambient nga mësuesi, prindi apo terapisti, dhe zhvillimi i aftësive është më i lehtë nga dhoma e terapisë në shtëpi apo edhe në klasën që ai do të frekuentojë. Sipas ekspertëve nga Qendra e Kërkimeve dhe Shërbimeve të Spitalit të Fëmijëve në San Diego të Shteteve të Bashkuara, kërkimet që janë kryer këto 20 vitet e fundit për këtë lloj ndërhyrje kanë treguar se ajo është efektive për fëmijët e rritur të prekur nga autizmi. Ajo që ka përbëj me qëndrën e autizmit në Farg është zhvendosja e kësaj ndërhyrjeje nga terapia me një fëmijë në klasë në përdorimin e kësaj metode në përklasa. Unë kam mësuar se Fondacioni i Fëmijët Shqiptar është duke u përgatitur për hapje në një qëndre me klasa të ndryshme për fëmijë me të rritur dhe ajo që ka posjell ky trajnim është përdorimi i kësaj metode në përklasa që do të hapen. Ndërhyrja e re e mësimit të reagimeve të kontrolluara që po aplikohet për herë të parë në Shqipëri u krijon shanse fëmijëve mbi 8 vjeç dhe gjatë adoleshencës të përshtasin më shpejt aftësitë që ata fitojnë nga terapia e të bëhen një ditë e pavarur në jetën e tyre fal integrimit dhe specializimit nga puna në klasë. Të studiosh në Durrës sigurisht është bukur pasi studion në një qytet bregdetar dhe me traditë në arsim, por për shumë student ka rrethet, kostoja e 3 apo 5 viteve studimi është e kripur dhe pjesën më të madhe të shpenzimeve e zëqeraja. Materiali në vijim nga një me opinionet e studentëve. Qeraja apartamentit është zëri kryesor i shpenzimeve për ata studentë rrethëve të cilës studiojnë në Universitetin e Durrësit Aleksandër Mojsiu. Në mungesë të një konvikti, këta student detyrohen të paguajnë qerat, të cilat në një qytet turistik si Durrësi janë të konsiderueshme. Kjo shifër shpenzimesh, përfshirë edhe ushqimin, veçmbathjen, transportin e të tjerë varion nga 10 deri në 25.000 lekë të reja në muaj. Më kursimtar tregojnë ata studentë të cilët i marrin banesat me qira në zonat periferike, ku është edhe më lirë, ndërsa ka të tjerë të cilët paguajnë më shumë për të jetuar afër detit. Sa kushton për një student që vjen nga një rreth tjetër studimi në Durrës?
Diku qëraja kushton rreth 50.000 lek në muaj, ndërsa kosa mund shkoj diku tek 200-250.000 lek bashkë gjitha. Një faturë disi e rëndë kjo për një familje shqiptare? Goxha e rëndë për një familje, por që këto janë kushtet, s'kem që bëhe. Turësit e jep mundësin të bësh në një punë part-time për të amortizuar këtë shpenzimin të familjes? Në basë sistemi që ka turësi, me që urari deri diku zgjidhet vetë, të mos thonë si pas sistemit, të jep dhe mundësin, por nga njëherë dhe nuk mundesh. Po, shpenzimin më joshua nga 250-300, varet nga jeta që bënë për veç pësimit. Sa të vështire ka familja ta përballoj këtë shpenzim? Faktikisht për familjet shqiptare me jetesën që kemi ne është goxha vështirë ky shpenzim. Është goxha lartë shuma që shpenzohet një muaj. Jan taksat, është qiraja, është ushqimi, cilë është zëri që zë shpenzimin kryesor? Zë edhe qiraja po edhe ushqimi, se Durrësi siç është një qytet turistik dhe jeta është paksa e shtrenjtë dhe shkon goxha. I ka qiratë shtrenjta. Po, është edhe qiratë shumë shtrenjta janë, krahasim me vende tjera. Plus edhe ushqimi shkon goxha. Shkon diku te 100.000 lekë, si do me thënë me qëra, me faturat e tjera, diku kësho. Djem thonën që na shkon 250.000, apo nuk gatuajnë, ju gatuani, vajzët gatuajnë? Po, vartë nga shpenzimet që kryen. Sa janë qëra, sa paguani për qëra? 50. Durrësi Universiteti, të cilit lindi në vitin 2005, tashmë numëron mbi 10.000 student, një pjesë e mirë të cilëve vinë nga rrethet e tjera të Shqipërisë, por edhe trojet etnike në Ballkan. Studentët gjykojnë se ndërtimi një konvikti në qytetin bregdetar do të zgjidhte përfundimisht problemin ekonomik të qëndrimit për atë kategori studentësh të cilët kanë të ardhurat të vogla familjare. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar qeverinë se është e lidhur me krimin, ndërkohë që ka deklaruar se nuk ka mbajtur asnjë prej premtimeve të dhëna. Në mbledhjen e grupit kuvendor të Partisë Demokratike, Basha tha se krimi ka shumëzuar me zero arritjet e imagjinuara nga qeveria. Sipas Kreut të Demokratëve, zgjidhja për këtë situatë është largimi i qeverisë. Basha tha se ky mision i opozitës do të përmbushet bashkë me qytetarët, bashkë me shqiptarët që jetojnë në këtë ankth. Kërkojmë largimin e shpejtë me çdo kusht të zyrtarëve të lartë që janë në ortak me krimin, tha Basha, ndërsa shtoi se ora e votës po afron. Në fakt, ora e votës po afron. Ora e sovranit po afron. Kjo do tjetë pa dyshimin më të vogël, ora e gjukimit me votë për qeverin e pabesive, mashtrimit dhe gënjeshtrës. Edi Rama nuk ka shok në planet. Përsa i përket shkeljes kontratës me zgjedhësit, shpërdorimit dhe dhunimit votës me cilën erdhin qeveri. Premtoi uljen e çmimit të energjisë elektrike dhe rritja të. Askush se ka harruar. Të gjithë din, shumica dërmuese e vuan kurriz. Premtoi uljen e taksave dhe ngritja tonë qiell. Askush se ka harruar. Të gjithë shqiptarët paguajnë më shumë. Premtoj shëndetësi falas dhe soli shëndetësin e ilaqeve falco si vetë politikën e ti. Të sëmurët e vuajnë trupin e tyre, familjet e vuajnë bugjetin e tyre. Premtoj legalizime falas dhe i hëngri fjalet sa po mori votën. U përbetua me zëtë lartë, se dhe Enver Hoxha po të ngrije nga vari nuk i shemte shtëpit e qytetarëve. As kur se ka harruar, të gjithë panë dhe po e shojnë se si u ngrit vetë në vend të Enver Hoxhës dhe rrafshoi qindra mijëra shtëpi në proces apo në pritjet legalizimit, rrafshoi kursimet e jetës të mira e mira shqiptarëve. Premtoi 300.000 vende të reja pune dhe e ka mbyllur me mira e mira përmes politikave ti mbytëse për sipërmarrjen e lirë. Askush se ka harruar, çdo kush bën llogaritë veta. Premtoi uljen e informalitetit në ekonomi dhe e ka dyfishuar atë. Të gjithë po shohim se me taksa dhe aksiza të rritura, këta mbledhin më pak të ardhura dhe kjo ka vetëm një shpjegim: informalitetin, kontrabandën, korrupsionin. Premtoi përmirësim dhe solli përkeqësim në çdo sektor, në çdo fush. Të gjithë ndjejnë xhepin e tyre, të gjithë ndjejnë në pasigurinë e tyre. Çdo gjë në rregullisje, gjithçka në vyshkje, lulzon vetëm propaganda, lulzon vetëm demagogjia. Me propagandë dhe demagogji erdhën në pushtet,
me propagandë dhe demagogji po qeverisin, me propagandë dhe demagogji mendojnë të mashtrojnë përsëri shqiptarët. Por ora e vërtetës po afron. Kjo do të jetë ora e qytetarëve. Ora e zgjedhësve që do të vendosin me votë, nëse e pranojnë apo e refuzojnë mashtrimin dhe modelin e premtim mashtrimeve të Edi Ramës dhe Tilir Metës. Ne si opozit e presim me shpresë dhe besim të madh orën e votës, orën e të vërtetës. Ne kemi bindjen se përgjigja e zgjedhësve shqiptarë do të jetë një refuzim dhe një mësim për të mbajtur mend qeverisë Rama Meta. Një refuzim dhe një mësim për të mbajtur mend mashtruesve dhe gënjeshtarëve. Kjo përgjigje do të vijë jo vetëm nga zgjedhësit opozitarë, jo vetëm nga zgjedhësit e moderuar apo të lirë që mund të kenë votuar koalicionin e majtë në zgjedhjet e kaluara, por edhe nga një numër shumë i madh zgjedhësisht majtë që me siguri kanë pyetur dhe pyesin veten. Për këtë qeveri votuam, për të shtrënguar zgjedhjen në qafën e qytetarëve, për t'ju shembur shtëpitë e mundit dhe gjakut njerëzve të ndershëm, për t'i dhënë status të privilegjuar kontingjentëve të krimit, për t'i bërë rrush dhe kumbulla paratë publikut, për të pasuruar një grusht oligarkësh dhe klientelën e tyre të ngushtë, për këtë votuam. Por të nderuar deputet, duke njohur pakënaqësinë e madhe të publikut me këtë qeveri, e dim se në mes, midis pakënaqësisë ndaj qeverisë dhe besimit ndaj opozitës, qëndron një mrekulli punësh, përpjekjesh reflektuese, reformuese dhe rinovuese nga ana jonë. Ndaj për ne nisja re, me gjithçka që përmban e nënkupton, pikë spari me të jetuarit përditë me realitetin e gjallë të njerëzve dhe reflektimin e halleve, problemeve dhe shpresave tyre në propozimet dhe politikat tona, është projekt dhe sfidë e dorës parë që mund dhe duhet ta fitojmë vetëm me qytetarët dhe për qytetarët e këtij vendi. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Një vajzë 12 vjeçare është aksidentuar rënd, teksa kalonte trasen e linjës hekurudhore në Lushnjë. Treni i linjës Vlorë-Durrës nuk ka patur mundësi të ndalojë në kohë për të parandaluar aksidentin. Ndërkohë mësohet se kalesat që përdorin banorët e zonës dhe veçanërisht fëmijët për të rënë shkurt për në shkollë është kalese pa lishme dhe pa mbrojtur. Treni i linjës Vlorë-Durrës mëngjesin e sotëm ka aksidentuar një vajzë 12 vjeçare në daljen e qytetit të Lushnjës. Në një pjesë të Hekurudhës, fëmijët që shkonin në shkollë nuk përdornin kalimin e rrugës automobilistike, por kalojnë mbi trashe. Klodiana Alla, 12 vjeç, është përplasur nga treni dhe është transportuar me urgjencë në spitalin e Lushnjës, ku po ndiqet nga mjekët, pasi gjendja e saj është e rëndë, thon bluzat e bardha. Policia në vend ngjarje po punon për të zbardhur shkaqet e këti aksidenti. Kalimi mbi trase është bërë rutinë për banorët e kësaj zone, e cila vetëm vitet e fundit ka marrë zhvillim dhe zgjerim të madh. Fshati Stojan në komunën e Ulzës në zonën e Dibrës, pavarësisht se natyra i ka falur bukuri dhe pasuri të shumta, është duke u braktisur gjithnjë më tepër nga banorët. Rruga amortizuar që ka çuar praktikisht në izolimin e fshatit dhe mungesa e ujit për vaditjen e tokave bujqësore ka bërë që banorët të mos e shohin më të ardhmen e tyre tek qëndrimi në atë fshat. Pavarësisht premtimeve nga shteti, deri tani asgjë nuk është bërë për ndryshimin e gjendjes së tyre. Banorët e fshatit Stojan në komunën e Ulzës thonë se ky vend po braktiset çdo ditë më shumë. Sipas banorëve të intervistuar, më problem mbetet ura e cila do t'i ndihmonte ato të mos mbeteshin të izoluar për mjete transporti. Por shkak të rrugës së amortizuar totalisht, banorët e këtij fshati thonë se nuk bëjnë dot as merremtime në banesat e tyre, pasi nuk kanë mundësi transportuese për bazën materiale. Po kështu edhe tokat bujqësore u kanë mbetur djerë, pasi u mungon uji vaditës. Fshati Stojan, si që po shikoni vetë, është një fshat turistik, o venë shumë i bukur, po nuk kemi asë një loj nime nga shtetin, se ka hindë magazia, asë të një punë nuk është bënë këtë këna.
zgjatja është cop-cop. Mi fjalë si vetëm fol strada, a mund të shkoja, a s'un shkoja deri në shtëpia tonë. Uj vatic nuk ka, toka siç po i sheh janë të papunuar të gjitha se nuk një as zitor as gjë. Tani na zdim ç'a më bën tani. Premtime shumë lloj ka. Ne s'po na vjen asnjë gjë. Është 2 kilometra larg rrugës stacionale është. 2 kilometra edhe është gati gjysë e marrume, po nuk vjen nuk e bie kusht asnjë lloj fonti, asnjë lloj gjë as vin. Nuk interesohet asnjë njerëz për këtë rrugë. Kaq vite demokraci, nuk interesohet as të një njëri për këtë vend, për këtë fshat. Jemi drejt praktikës, do të hikim gjithë poshtë. Ç'kemi sa e bën këtu? Ja, shtëpia janë prishë, nuk kemi ku me shujin makinë me vunj tjegull. Vesh kur blejmë llamaren, e bëjmë shpend, tash janë bën edhe shtëpia, kullat e shtëpia të mira janë bën tamam si stane tani. Ç'kemi sa e bën? Presim mos i shalla do të na një mën, sot na një mu njëri. Po fushatat vin, hik një, vjen tjetër, të gjitha kanë premtuar, shumë premtime kanë dhënë, kene nuk ka asë të një lëj. Fshati Stojan në komunën Ullës, po të shihet nga larkë të përshfaq një panoram të mrekulueshme, me resurse të ndryshme natyrore, por që çdo ditë po braktiset nga banorët e zonës. Sipas banorëve të kontaktuar, vala ikjes nga Stojani nuk do të ndalet, derisa të sigurohet ujë dhe vaditje, funksionimi i qendrës shëndetësore, uji i pishëm dhe normalizimi i infrastrukturës rrugore. Shkolla e mesme Alit Bërgjeshta në Prenjas ka ndryshuar plotësisht pas rehabilitimit të kryer në bazë të një projekti të zbatuar nga fondi zhvillimit të rajoneve. Megjithatë, për këtë shkollë ende mbetet problematike mungesa e palestrës, duke bërë që nxënësit të mos jenë në gjendje të zhvillojnë orën e edukimit fizik. Pas një pune dy mujore, gjimnazi Alit Bërgjeshta ka marrë një pamje të re, fal një fondi prej 110 milion lek të vjetra të akorduara nga fondi zhvillimit të rajoneve. Bashkia e qytetit të Prenjasit bërë të mundur rekonstruksionin e pjesëshëm të kësaj godine. Projekti parashikon të lyren e fasadës e jashme të shkollës, zëvëndësimin e dyerve të reja dhe shtrimin ambientëve të brëndshme me plaka të bardha. Si pas drejtorit të shkollës Hajdar Hana, shkolla ka marrë një pami tjetër dhe se 18 klasat e saj ofrojnë kushte normale për nxënësit që ndjekin mësim aty. Rekonstruksioni që ka filluar në muajin tetor dhe ashtu siç ishte parashikuar në ato preventive përkatëse, ka përfunduar totalisht pra brenda godinës mes. Është rekonstruktuar shtrimi i dyshemeve me pllaka të reja, gjithashtu janë vendosur edhe dyert. Këto zgjatën pak nga jafati kohor, po them që neve si shkollë nuk na prishin në gjë, mjafton që procesi të mbyllej në rregull. Jemi kthyer, kemi gati më një muaj dhe vazhdojmë në një shkollë e cila pothuajse ka ndryshuar pamjen edhe jashtë edhe brenda. Ktu mund përmet banjot, të cilat në vitin 2000 janë bërë, po koha ka bërë të veten sepse ka pasur dëmtime. Ndoshta nuk e shpar me këtë syrin që të riparoheshin ato, ose ndoshta është menduar për një fazë tjetër. Problemi i madh ngelet palestra. Aq më tepër në këtë kohë që normalisht edukimi fizik zhvillohet me 3 orë në javë. Ne kemi rreth 18 klasa dhe imagjinoni që një ditë caktuar çdo orë 100 janë palestër. Palestrës i mungojnë pothuajse të gjitha, po themi, mjetet e domosdoshme. Problem për këtë shkollë mbetet palestra amortizuar. Bashkia e qytetit i ka kërkuar fondit të zhvillimit të rajoneve, fonde shtesë për rekonstruksionin e plotë të saj. Nga mungesa e ambienteve, nxënësit e zhvillojnë orën e fizikulturës nëpër klasa ose nuk e zhvillojnë fare. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në skenën e teatrit Petru Zeli të Barit është ngjitur pjesa mbi konceptin e pamjes së Zotit nga regjizori mirënjohur italian Romeo Catelluzzi. Por për faktin se pjesa trajton një temë disi tabu në shoqërinë italiane, ajo ndon se është pëlqyer shumë shoqëruar edhe me debat. Në fakt, sipas regjizorit, nxitja e debatit ishte edhe qëllimi parsor i tij. Publiku e sheh pjesën në skenë, por nuk di ka anë të mbaj. Ai mbetet si në një lloj dileme. Kush është vrasësi? Kush është viktima? Një baba që mban peng të birin me dëshirat e tij, apo i biri që i mohon të atit mbështetjen? Është kjo një lloj panorame, një dileme të natyrshme njerëzore, që në fakt na prek shpesh të gjithëve. Por në të vërtetë këto nuk janë dilemat që regjizori i vë para publikut. Ato janë pikpyetje që vetë njerëzit i ngren teksa shohin pjesën. E në njerëz të ndryshëm pikpyetjet mund të jenë të ndryshme. Tamam si ajo drita që kalon në prizë me ndahet në nuancat të ndryshme në varsitë këndit të shikimit. Në skenë është një portret i madh i Krishtit, por njerëzimi shihet gjithnjë i zhytur në vuajtje dhe luftë. Jeni apo nuk jeni bari ujin? Lakurisia nuk është vetëm një mungesë e veshjeve. Në fakt, lakurisia është humbja e dinjitetit njerëzor,
E me këto fjalë të së madhës në Antarez, pjesa teatrale mbi konceptin e pamjes së birit të Zotit, regjizori I madh italian Romeo Castellucci ka zgjuar debatin mes njerëzve. Pjesa është ndjekur me kërshëri në skenën e teatrit Petruceli në Bari, por ka prodhuar edhe debat. Disa e kanë quajtur sakrileg, disa të tjerë art. Edhe qëllimi I Castellucci ky ka qenë të nxjisë debatin. Regjizori I madh, I cili u laureua me luanin e art për karrierë në Festivalin e Teatrove në Venecia, arriti edhe kësaj here të zgjoj shqisat e njerëzve të I bëj ata të mendojnë. Në fund të fundit, si pas vetë Castellucci, ky është arti, të jetë në gjendje të mishërojë jetën. Marrëveshja në pushimit mes Kievit dhe rebelve separatis pro-rus në Ukrajin ka marrë dhe miratimin e këshillit të sigurimit të kombeve të bashkuara. Megjithatë në zonat ndryshme, shkëmbimet e zjarrit vazhdojnë duke bërë që shtetet e bashkuara të bëjnë thirrje Rusisë që do tërheqë mbështetjen e saj për forcat rebele. Shtetet e bashkuarat Amerikës akuzojnë ashtë për Rusin për shkelje të marveshjes së Minskut në Ukrajin, teksa këshidi sigurimit të OKB-s votoj unanimisht për të miratuar marveshje në armë pushimit. Nën presidenti Amerikan Joe Biden tha se sankcionet ndaj Rusis do të rriten nësa jo vazhdon të mos respektoj marveshjen. Edhe pse këshidi sigurimit miratoj një zëri rezolutën e artuar nga Rusia për të zbatuar traktatin për armë pushim, ambasadorët kanë shkëmbyrë fjalë të ashpra mes njëri tjetrit. Ambasadorja Shteteve të Bashkuara në OKB, Samantha Power, tha se mirëpret marrëveshjen, por Rusia duhet të dëshmojë angazhimin e saj për paqe. Ndaloni armatosjen e separatistëve, ndaloni dërgimin e qindra armëve të rënda për të ekufirit, ashtu si edhe të trupave, ndaloni të pretendoni se nuk jeni duke bërë atë që po bëni, ka thënë Power. Si pasaj, Rusia nënshkruan marrëveshje dhe pastaj bën gjithçka të mundur për t'i minuar ato. Rusia mbron sovranitetin e vendeve dhe pastaj vepron sikur kufit e fqinjeve nuk ekzistojnë. Ambasadori Rusis në OKB, Churkin, I ka cilësuar si fyese komentet e kolegës amerikane që nga fillimi I krizës Rusia ka bërthirje në mënyrë aktive për zgjidhje paqësore përmes dialogut gjithëpërfshirës dhe transparent midis të gjitha palëve në konfliktin e brendshëm të Ukrainës, ka thënë Churkin. Ndërkohë, presidenti Rusis nga ana e tij Vladimir Putin nga Hungaria I ka bërthirje Kievit që t'u lejoj trupave ukrainase që janë të rrethuara nga rebelët pro-rus në Debaltsjeve të ulin armët. Luftimet për kontrollin e qytetit strategjik në lindje të Ukrainës kanë vazhduar pavarësisht marrëveshjes për armë pushim. Putin nga ana e tij ka deklaruar se konflikti nuk mund të zgjidhet me mjete ushtarake, ndërkohë një zëdhënës I mbrojtjes së Ukrainës, Telmak, u shpreh se disa njësi ushtarake janë të rrethuara në Debaltsje. Presidenti Ukrainës Petro Poroshenko në një bisedë telefonike me kancelaren gjermane Merkel ka thënë se sulmi I rebelëve është një sulm cinik mbi armë pushimin dhe ka bërë thirrje për përgjigje më të ashpër ndërkombëtare kundër veprimeve tradhtare të rebelëve dhe Rusisë. Pas të intensifikimit të sulmeve ndaj pozicioneve të shtetit islamik si në Siri dhe Irak, ashtu edhe në Libi militantët ekstremist kanë deklaruar së fundmi se ata do të sulmojnë Italin. Libia është shumë pranë Italisë dhe çdo ditë ujrat e Mesdheut kalojnë nga qindra e qindra klandestin, duke sjellë kështu edhe frikën e infiltrimit të militantëve islamik. Nuk kanë të ndalur thirrjet dhe kërcënimet nga organizata terroriste ISIS. Së fundmi terroristët e shtetit islamik kanë kërcënuar se do të dërgojnë 500.000 emigrant në Itali nëpërmjet brigjeve libiane nëse Roma nis operacionet ushtarake në Tripoli. Ky lajm është konfirmuar nga shërbimet sekrete italiane dhe të huaja, por edhe nga përgjimet e telefonatave mes xhihadistëve, të cilët kanë menduar të përdorin emigracionin si armë psikologjike për të goditur shtetin italian. Strategjia e tyre është të shkaktojë një tragjedi të përmasave të mëdha në det për të destabilizuar vendin. Plani I tyre konfirmohet më tej edhe nga numri në rritje I grabitjeve të barkave në Tunizi dhe Egjipt, teksa skafistët kanë nisur të përdorin kalashnikovët. Sipas të përditshmes Il Messaggero, ky kërcënim nuk mjafton për të thënë që shteti islamik Nuk dominon trafikun e emigrantëve, por situata mund të ndryshojë papritur. Nga ana e tyre, autoritetet italiane I tremben një situatë të rëndë në Libi, të ngjashme si ajo në Somali dhe Nigeri. Ndërkohë, Egjipti vijon bombardimet kundër objektivave të shtetit islamik në Libi, në shenjë hakmarrje për 21 shtetasit e tij të ekzekutuar nga militantët islamik pak ditë më parë. Egjiptianët e krishterishin marr peng në Libi, ndërkohë që video e ekzekutimit të tyre shokoi sërish gjithë botën anë mban.
Mbrëmjen e kaluar janë luajtur ndeshjet e radhës së Ligës së Kampionëve, ndeshje këto që kanë dhëruar emocione të forta. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Me dy sfidat e mbrëmjes së djeshme, Paris Saint-Germain Chelsea dhe shatior Bayern Munich-ut, rikthehen emocionet e Ligës së Kampioneve në rrugtimin drejt trofeut më të madh evropian në rang klubesh. Të dyja sfidat e para të mbrëmjes së djeshme u mbyllën në barazim, ku Paris Saint-Germain i drejtuar nga Laurent Blanc barazoi 1-1 me Chelsea-n e José Mourinho-s, ndërsa ukrainasit e shatior barazuan pa gola përballë skuadrës gjermane Bayern Munich-ut, drejtuar nga Pep Guardiola. Paris Saint-Germain ndonë se ka dominuar ndeshjen nuk ka shkuar më shumë se një barazim për ballë Chelsea-t, duke lënë gjithçka të hapur në ndeshjen e kthimit më 11 mars në Stamford Bridge. Ishin londinezët që kaluan të parët në avantazh në minutën e 36 në të vetmen zbritje serioze drejt portës franceze të mbrojtur nga Sirigu. Francezët arritën të barazojnë shifrat vetëm pas 9 minutash loje nga pjesa e dytë, dhe me gjithë përpjekjet e shumta të tyre, rezultati mbeti pa ndryshuar deri në fund në shifrat e barabarta 1-1. Në sfidën tjetër, atë mes Shatjor dhe Bayern, gjithçka u mbyll ashtu siç denisi, me rrjeta të paprekura 0-0. Ndonse bavarezët krijuan volum më të madh loje dhe përsi territoriale, ishin konfuz dhe të paqartë përpara portës kundërshtare. 25 minutat e fundit të ndeshjes gjermanët i luajtën me një lojtar më pak, për shkak të daljes me karton të kuq të Alonsos. Ndërkohë nga kampi gjerman ka pasur kontestime ndaj arbitrit kryesor spanjoll Alberto Bayenko, jo vetëm për daljen e Alonsos me karton të kuq, por edhe për disa episode të tjera që sipas gjermanëve ndikuan edhe në rezultat. Ndërkohë edhe sonte në mbrëmje në orën 20:45 Liga e Kampioneve vijon me dy sfida të tjera, Schalke 04 Real Madridit dhe Porto Basel, ku si titullar për Baselin në fushë do të jenë Shkëlzen Gashi, golashënuesi më i mirë i kampionatit zviceran dhe Taulan Xhaka. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.